Vučić urdhëron serbët të dalin rrugëve për Putinin. Më 17 janar në Beograd do të qëndrojë mbështetësi më i madh i Serbisë presidenti rus Vladimir Putin dhe për këtë vizit ish-ministri Slobodan Miloševićit, tashmë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është angazhuar që pritjen t'ia bëj sa më madhështore. Siç shkruan një media kroate, Vučić ka urdhëruar që secili qytet i Serbisë të dërgojë një numër të caktuar njerëzish në drejtim të Beogradit. Kjo shifër pritet të jetë rreth 70.000 njerëz, ndërsa për Putinin do të kujdesen rreth 5.000 forca sigurie. Kjo vizitë e presidentit rus në Serbi po bëhet në kohën kur në Beograd janë duke organizuar protesta të fuqishme kundër Aleksandar Vučićit. Protesta e ardhshme është planifikuar ndërkohë të jetë në 16 janar, një vit pas vrasjes së Oliver Ivanovićit, pra saktësisht një ditë para vizitës së Putinit në Beograd. Ndërkohë thuhet se një nga temat kryesore të diskutimit ndërmjet Vučićit dhe Putinit do të jetë çështja e zgjidhjes finale Kosovë-Serbi. Përveç të tjerash, në këtë vizit, Putin do të vizitoj dhe aeroportin Nikola Tesla, ku do të mbikëqyrë dhe disa aeroplan luftarak mik. Putini do të japë Vučićit dhe emri Aleksandar Nevski, çmim ky që jepet për figurat të cilat shquhen për bashkëpunim me Rusinë.